E pra të dashur miqtë e mi, ja ku po ritakohemi me mua Tirona Lilin për të ndarë me ju lajmet më të fundit që kanë të bëjnë nga filmi më i dashur që edhe pak ditë do t'jetë pranë nesh. Loja e fundit është filmi i dashurisë që vjen nga Luiz Eli dhe Chiara Tito. Një film që pritet të ketë një shikueshmëri të jashtëzakonshme, një film që pritet të ketë një mbështetje nga fansat në mënyrë të jashtëzakonshme. Kur do t'jetë premiera e filmit Loja e fundit? Janë data 12, do t'jetë në Tiranë premiera dhe të gjithë të dashuruarit, të gjithë çiftet të dashuruara në Prishtinë do të kenë fatin ta ndjekin filmin më datën 14 shkurt. Më datën 14 shkurt në ditën e Shën Valentinit, të gjithë të dashuruarit mund të shkojnë në kinema dhe të ndjekin filmin Loja e fundit, një film që vjen nga Luizi dhe nga Chiara, ndërsa nesër mbrëma, pikërisht me datën 17 e kemi filmin premier në YouTube. Jam jashtëzakonisht i bindur që të gjithë do të mahnitemi nga energjia e bukur, nga pozitiviteti dhe nga rolet të luajtura nga Luizi dhe Chiara. Luizi dhe Chiara gjithmonë din t'i luajnë rolet në mënyrën më interesante, më fantastike. Do ta shohim Chiarën në këndin e një komedianes, gjithashtu dhe Luizin në këndin e një komedianit, edhe pse e kemi parë. Le të themi që me krenari pres, me thënë drejtën, ta shoh këtë film sepse janë dy çiftet, në fakt është çifti që na dhuroi dashuri të sinqertë. I vetmi çift nga Big Brotheri që ka mbetur pak më afat gjatë, ndërtoi familjen dhe uroj që gjithë jetën të jenë kështu, dhe i vetmi çift që funksionojnë bashkë, veprojnë bashkë edhe na sjellin gjëra të bukura bashkë. Chiara siç duket po e shijon me shumë dashuri këtë film, domethënë ato të cilët do të jenë prezent në kinema do të kenë fatin të takojnë Luizin edhe Chiarën në Prishtinë dhe në Tiranë për të bërë një foto edhe për ta shijuar këtë film. Është një film që brenda mban, domethënë të marrim popcorn edhe të qeshim me lot, aq që mirë sa është, edhe ta shijojmë pafund. Domethënë 12 dhe 14 shkurt janë dy datat ekskluzive kur do t'jepet premiera e filmit në kinema, ndërsa në YouTube premiera e filmit është nesër në orën 18.